mashtrimit 8 mujor, në të cilin mashtrim na shton vazhdimisht se numrat për formimin e qeverisë janë, se ka shumicë, se po bllokohet vullneti i popullit të Kosovës. Ja tani Konstitucia për të parë vërtetën para popullit të Kosovës. Sot natyrisht nuk votojmë një ligj zakonshëm, sot mandatarit duhet të prezantojë shumicën, që është thelbi i demokracisë kosovare. Dhe këtë shumicë të duhet të formohesh institucionet e Kosovës. Për të formuar të shumicë, një njeri që fiton zgjedhjet ose deri pari nga zgjedhjet, do duhet të bënte përpjekje me çdo parti politike për të bërë një shumicë e më së paku talente këtë punë në ditën e fundit. Ditën e fundit është show populist, siç është e zakonshme. Po, zotë Abdizika i takuar me dikon nga partitë të tjera dhe i tash opozitore, s'ka përkuar për një takim me zotin Grimaj, a ka ndodhur ose e kisha gatuar dotën, nesër e kemi takimin, dhe takimi është miqësor, konsultativ, jo për çështje qeverie. Ai keni gjitha votat e sigurta se Abdizika të LDK që nuk e votojnë qeverinë. Gjitha votat e sigurta, janë të LDK që nuk e votojnë qeverinë. Deputetët e LDK-s janë të lirë të votojnë siç mendojnë, por deri më tani kanë deklaruar me vazhdimsi secili prej tyre se pa marrëveshje politike s'ka kuptim të shumica. Tani po them, nuk po votojmë një ligj zakonshëm për Republikën e Kosovës. Duhet të ketë një mazhorancë që për 4 vite e udhëheq qeverinë me legjitimitet qytetar. Kur ka mazhorancë, bie që populli i Kosovës i ka dhënë të drejtën kryeministrit të arshëm, kush do qoftë ai, të vendos për fatin e tij. Pas dështimit të Zotit Kurti sot, ai në gatshëm që të bëni pjesë ndonjë formacioni për të formuar qeverinë. Në partinë e dytë. Nuk ka parti të dytë, nuk ka parti të tretë, ka në çështjen e raundit të dytë. Mundet prapë edhe i parë edhe një herë të kërkoj për 10 ditë të arshme partia parë për mandatarin, nuk ka shumicë në Republikën e Kosovës. Ju kam thënë kështu nga dita parë, kështu po deri në fund. Po shkojmë sipas gjithas vasave drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme, por sot le të shihet qartë. Ai që kemi